Inna alhamdulillah. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme është fjala e Allahut në Kur'an. Udhëzimi më i mirë për mbar njerëzimin është udhëzimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. S'ka dyshim se gjëja më e keqe është shpikja në fe, sajesat në fe. Sajesat në fe quhen bidate, bidatet janë humbje dhe humbjet e çojnë njeriu në zjarrin e xhehenemit. Zotit i lutem për vete dhe Zotit i lutem për ju që Allahut na bëj haram një herë për gjithmonë neve të gjithëve pa përjashtim zjarrin e xhehenemit. Amin. Vlezër besimtarë dhe motra besimtare, çdo njeri që e beson Zotin automatikisht beson dhe botën tjetër. Një Zot i cili është i plot fuqishëm dhe absolut, i cili ka premtuar në përmjet profetve se dita e kiametit do të ndodhë dhe se ka një botë tjetër për te i kësaj bote, që është bota jo më e punëve dhe e veprave dhe e sjelljeve, po është bota e shpërblimit ose bota e ndëshkimit. Çdo besimtar që lexon Kur'anin, që është në faqen e parë të Kur'anit, do të gjejë fjalën e Zotit Maliki Yawmiddin, pronari, sunduesi, mbreti i vetëm, absolut, i ditës së gjykimit. Ai është mbret edhe i kësaj bote, ai është sundues edhe i kësaj bote. Por këtu në këtë botë ka disa njerëz që i thon vetes se jemi mbretër apo jemi sundues apo jemi zotërues, ndërsa atë ditë s'do të ket tituj. Atë ditë nuk do të ket oficje. Atë ditë njerëzit do të dalin përpara Zotit ashtu siç e thot ai në Kur'an, fardan, abda. Gjithsesi do t'i vi Zotit fillikat e vetëm. Dhe gjithë se cili do t'i paraqitet Zotit si një rob i sklavëruar. Ne përjetojmë disa momente në këtë botë që na dridhen gjujt, ose këputemi fare, kur e dim se çfarë na pret, për një arsye apo për një tjetër. E mendo momentin kur njeriu do të takojë Zotin, krijuesin. Nuk ka dyshim se përshkrimin më të bukur këti momenti ja bën Kurani, kur thot, jo me yaj'alu l-wildane shiba. Fëmijët e djepit thinjen në këtë moment. Përshkrimin më të bukur ja bën Kurani, kur thot, wa tara an-nase sukara wa ma hum bisukara, të duke sikur njerëzit janë të dehur, po faktikisht nuk janë të dehur. Jo me të dhëhelu kullu murdhiatin amma ardhaat, wa të dhaun kullu dhati hamlin hamleha. Nëna do të lëshoj fëmin. A mund të ndodhi që nëna të lëshoj fëmin? Ne kemi parë tërmetet e kësaj bote se si nëna bëhet streh për fëmin, se si babai bëhet streh për fëmin, që të shpëtoj, mirë po dita e kiametit që ka një tërmet shumë më i madhë sa këtë tërmet. Ja e juhën nasu, in në zel zelet e saat i shej unë adhim, jo me të raunaha të dhëllu kullu murdiatin amma ardaat, wa të dhaun kullu dhatin hamlin hamleha, wa të ran nase sukara, wa ma hum bi sukara, walakin në adab Allah i shedit. Tërmeti dhe tërënditja që do shkaktoj kiameti dhe dalja për para Zotit tek njerëzit është e rënd, sa që njerëzit do t'jen kërferashil me bëthuth si karkalecat e shpërndara në për ara. Momenti ku nuk i bjen mendja askujt për askënd, dhe gjithë se cili sheh veten e ti
dhe gjithë se cili mendon për vetën e ti, sepse nuk është e letë që të përballesh me vërtetësinë e qiejve dhe banorët e qiellit. Nuk është e letë përballesh me xhenetin ta shohësh me sy. Dhe nuk është e letë që të përjetosh vërsuljen që do t'i bëjë zjarri i xhehenemit tokës së mahsherit. Një ditë që patjetër do të përjetohet. Një ditë që do ta kalojmë të gjithë. Një ditë që kush përgatitet për të në këtë botë, Zoti do t'ia bëjë të lehtë, madje shumë të lehtë. Dhe çuditërisht tepër të lehtë. Siç tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se për besimtarin dita e Kiametit do të jetë si një farz i kësaj bote. Nërsa për tjerët, më fillon me minimumin 50.000 vjetë. Kjo është për para se të filloj gjyqi, e se që ndodhë pastaj mbas gjyqit e deri në përfundim, një Zot e din se sa do të zgjasë, po vetëm pritja do të zgjasë i 50.000 vjetë. I mençur dhe i urtë është ai që i bën izmetin kësaj dite. Rregullon dhe përmirëson veten e tij për këtë ditë. Dhe e kupton fjalën e Zotit: "Kullu man 'alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Çdo gjë do të shkatërrohet dhe do të prishet. Zoti dhe çdo gjë që është bërë për hir të Zotit do të mbetet, nuk do të shkatërrohet dhe nuk do të prishet. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Punët e tyre i bëm pluhur, se nuk kanë qenë për Zotin dhe për hir të Zotit. E si pasoi, nuk i kanë rezistuar dot zhvillimit dhe reaksionit të Kiametit. Ma kana lillahi yabqa wa ma kana li ghayrihi yafna. Ça është bërë për Zotin do të mbesi me fuqinë dhe me madhështinë e Zotit dhe do t'i rezistojë gjithçkaje. E çfarë është bërë për dikë tjetër përveç ti do të shkojë bashkë me të. Falimithli hadha fa'idu. Prandaj dhe njeriu duhet përgatitet për këtë ditë dhe për këtë moment. Është shumë e lehtë në këtë botë të bësh lojra. Është shumë e lehtë në këtë botë të nxjerrësh arsyet time. Është shumë e lehtë në këtë botë të prodhosh dhe fabrikosh justifikime. Por sa ditë nuk bën dobi asgjë. A ditë nuk mbështet asgjë. A ditë do të dëshmoj toka mbi cilën ke vepruar. Do të dëshmoj qielli i cili të ka strehuar. Do të dëshmojnë me lajket të cilat kanë qenë vazhdimisht me ty në çdo moment të jetës. E do të dëshmojnë njerëzit. Do të dëshmojnë sendet. Do të dëshmojnë gjithçka. Dhe i sa të vinë një moment që ti do të dëshmosh për vetën tënde, po jo me gjuhën tënde dhe me gojën tënde, po do të dëshmojnë organet e trupit tënd. El jome në khtimu ala efuahihim, fe të kellimuna e idihim, wa të shhedu arugjuluhum, bima kanu jefa alun. Vullosin gojët dhe gjuhët, dhe do të flasin duart dhe këmbët, dhe do të dëshmoj lëkura e tyre. Wa kalu li gjuludihim, li me shahitum alejna, kalu entakan Allah, alledhi entaka kulle shej. Në një moment kritik dhe të vështirë, do të drejtohet njëriu vetes tij dhe do të thotë lëkurës tij, pse fole dhe pse dëshmove. E lëkura do t'i përgjigjet: en takon Allah, Allahu na bëri që të flasim, nuk ishte dëshira jonë.
Besimtari i vërtet dhe besimtari i mirë i bën llogarit e ditës së llogarisë. Dita e kiametit ka shumë emra, ka shumë epitete, po më e rëndësishme ndër të gjitha këto është ajo që quhet Yawmul Hisab, dita e llogarisë. Është ndryshe, o vëllezër dhe motra, kur të vjen kontrolli dhe ti ke bërë vetë hesapet dhe llogarit, dhe është ndryshe kur ti s'ke bërë asnjë lloj hesapi dhe llogarie, ose e munduar të mashtrosh me shifrat dhe vjen një moment që zbulohet gjithçka. Prandaj i mençur është ai i cili ja bën mirë hesapin vetes. Ja bën mirë llogarit vetes. In ahsantum fali anfusikum wa in asa'tum falaha. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Çdo njeriu do t'i paraqitet regjistri i punëve të tij, do ta marrë dhe do ta ketë në dorën e tij, dhe do t'i thuat lexo librin e veprave të tua dhe bëj vetë llogarit. Kefa bi nefsika al-yawma 'alayka hasiba. Mjaftohesh me faktin që je vetë llogaritari. Për këtë arsye kur e lexonte njëri për parëve tan Hasan al-Basri këtë ajet, thoshte: "Wallahi ma zalamaka alladhi ja'alaka hasiban ala nafsik." Thoshte, pasha Zotin, nuk të ka hynë hak Zoti përderisa të ka dhënë ty të drejtën t'ia bësh llogaris, t'ia bësh llogarit vetes tënde. Si do të zhvillohet dita e kiametit dhe cilat janë procedurat dhe stacionet e ditës së kiametit? Kjo do të jetë dhe tema që unë do të ndalem sot me shpresën e Zotit. Mbas i mbarojnë të gjitha shenjat e vogla të kiametit që akoma s'kanë mbaruar, dhe pasi vjen një shenjë ndërmjetëse mes shenjave të mëdha dhe shenjave të vogla të kiametit, fillojnë shenjat e mëdha të kiametit, 10 shenjat e mëdha. Dhe me mbarimin e 10 shenjave të mëdha të kiametit do të ndodhi fryrja në sur. Sur është një bri i madh tek i cili Israfili i ka sytë, që është në momentin që e ka krijuar i madhi Zot, dhe thjesht po pret, që është momentin e krijimit, ai po pret që t'i fryjë surit. Se dikujt mund t'i duket shumë larg. Dhe në momentin që ndodh fryrja e parë e syrit, bota mbar pson një goditje, tronditje, si huti dhe zgjim. Dhe mbas kësaj vjen fryrja e dytë në sur ose në bri, dhe do të vdes dhe do t'i dalë shpirti gjithë shkaje, përveç qëfar është në xhenet. Madje edhe meleku i vdekjes ka për të vdek. Kur t'i thot i madhi Zot, meja shpirtin Gjibrilit, thot ja mora shpirtin Gjibrilit, thot meri shpirtin kujt ka mbet, thot o Zot nuk ka mbet kush tjetër përveç meje, thot meri shpirtin vetës tate. Thuhet në për libra, thot meleku i vdekjes, ta dija se ç'është dalja e shpirtit, do t'ishte shumë më ndryshe për mua. Dhe mbas kësaj, bie mbi sipërfaqen e tokës 40 ditë shi pa pushim. Dhe mbas kësaj,
jepet një sinjal për të rregulluar bota e qijeve dhe ndryshon gjithçka. Pastaj jepet sinjali tjetër për të ndryshuar bota e tokës dhe sheshohet gjithçka. Pastaj vjen fryrja në bri për të ardhur shpirtrat në trupat e tyre, pasi kanë filluar të mbinë trupat nga varret e tyre, siç mbinë bima kur vjen momenti për të mbirë. Aty është ai momenti që njerëzit e kuptojnë se ç'është, çfarë ka ndodhur dhe sa e vërtet pas ka qenë çfarë kanë thënë pejgamberët e Zotit. Ai është momenti që njerëzit do të jenë të hutuar, do të jenë të habitur dhe nuk dinë se çfarë bëhet. Mbas kësaj afrohet dielli normalisht me parametra të tjera dhe njerëzit djersiten si mbas gjunaheve që kanë bërë në jetën e kësaj bote. Mbas kësaj vendoset haudhi dhe besimtarët orientohen tek profetët e tyre dhe tek rezervuarët e ujit në mënyrë që të pinë ujë që mos t'i mbaj dhe mos t'i prek dhe mos ndikoj tek ata nxehtësia dhe problematikat e ditës së kiametit. Dhe rreshtohen njerëzit e ummeteve tek pejgamberët e tyre dhe normalisht, siç thot pejgamberi alayhis salam, do të ketë njerëz që me lajke do t'i nxjerrin nga rrjeshti. Edhe pejgamberi ju thot me lajkeve: o me lajke, janë ummeti im këta njerëz, sepse shenjat e abdesit i kanë. Shenjat e abdesit i kanë. Si do ta njohësh ummetin tënd ditën e kiametit, o pejgamberi i Zotit? Tha: do ta njoh ummetin tim ditën e kiametit nga shenjat e abdesit. Siç kanë marr abdes në këtë botë, Zoti do t'i japi dritë të fortë dhe të fuqishme, dhe në saj të dritës unë orientoj ummetin tim për të rezervuar im. E me gjithë se njerëzit vendosin në rjesht, do të ketë njerëz që me lajke do i nxjerrin nga rjeshti. E do ju thot pejgamberi alayhi salam: o me lajke, këta njerëz janë ummeti im. Thot: lërë, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se ti nuk e di se çfarë kanë shpikur dhe çfarë kanë sajuar këta njerëz në fe mbas vdekjes tënde, dhe i nxjerrin me lajket nga rjeshti. Allahu na ruaj. Mbas kësaj, njerëzit duke pritur orientohen për tek pejgamberët e Zotit. Që po bëhet dhe çfarë do të bëhet dhe kur do të filloj gjyqi, sepse situata është e pa rezistueshme. E kështu shkojnë tek pejgamberët e Zotit: Ademi, Nuhu, Ibrahimi, Musaj, Isaj, Alehi Musselam, dhe të gjithë e refuzojnë deri sa vinë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot: ene leha, ene leha, ene leha, unë jam për këtë punë. Dhe i lën njerëzit në një anë dhe shkon tek arshi i Zotit dhe i bie në sejdë Allahu xhalla xjalaluhu. Nga xhumaja në xhuma një javë të tërë pa e ngritur ballin nga sejdja, duke e madhëruar dhe dëlirësuar Allahu xhalla xjalaluhu, dhe i sa në krytë javës vjen urdhni nga Zotit xhalla xjalaluhu: ja Muhammed, irfa ra'saka washfa tushaffa was'al tu'ta. O Muhammed, ngrije kokën, kërko që të duash, ndërmjetëso për çfarë të duash. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i lutet Zotit dhe i thot: o Allah, o Zoti im, le të filloj gjyqi për njerëzimin mbar, se njerëzit u lodhën duke pritur. Allahu xhalla xjalaluhu ja pranon lutjen pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe në atë moment çahet qielli i parë dhe zbresin banorët e qiellit të parë dhe rrethojnë njerëzimin mbar.
Pastaj çahet qielli i dytë dhe zbresin me lajket e qiellit dytë dhe rrethojnë njerëzimin dhe me lajket që bën rrethimin e njerëzve. Pastaj qielli i tretë dhe i katërt dhe i pestë dhe i gjashtë dhe i shtatë. Dhe në ato momente kur mbarojnë banorët e qiellit shtatë me rrethimin e njerëzve dhe me lajkeve që kanë qenë përpara tyre rrath-rrath, në ato momente shihet një mjegull drite dhe fillojnë dhe shfaqen për njerëzimin mbar këmbët dhe shtyllat e arshit të Zotit Xhelle Xhelalu. Momenti për cilin Allahu Xhelle Xhelalu thot në Kur'an: wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Në atë moment të gjithë do të heshtin, e nuk do të dëgjosh vetëm se përshpëritje me vetveten. Është momenti kur prezanton Allahu Xhella Xhelalu. Dhe normalisht ne e besojmë se ai do të prezantoj se ashtu ka njoftuar në Kur'an. Dhe nuk e ka lënë Zoti llogarinë e njerëzimit askujt, po e ka marrë vetë për sipër. Elhamdulillah, nga njëra anë. Elhamdulillah që e ka marrë ai për sipër dhe se ka marrë askush për krijesave të tij. Dhe në momentin që vendoset arshi i Zotit i mbajtur nga tetë melaike, nga buta e veshit të njërit për këtyre melaikeve deri në fundin e qafës e ti, është 500 vjetë udhtim. A udhtim me udhtimet e kësaj bote, a udhtim me udhtimet e botës tjetër, apo udhtim me shpejtësinë e dritës, Allahu a'lem, Zoti e din më së miri. Këtu vjen momenti i paraqitjes së parë. Allahu Xhelle Xhelalu do ju paraqitet njerëzve duke ju thënë gjithë se cili të orientohet tek Zoti i tij që ka adhuruar në dynja. Adhuruesit e diellit orientohen tek dielli, adhuruesit e yjeve tek yjet, adhuruesit e putave dhe idhujve, adhuruesit e varreve dhe tyrbeve tek tyrbet dhe tek varret, adhuruesit e njerëzve tek njerëzit, ata që kanë adhuruar lopët tek lopët, ata që kanë adhuruar mit tek mit, ata që kanë adhuruar paran tek paraja, ata që kanë adhuruar pushtetin dhe famën tek fama dhe pushteti, dhe gjithë secili do të orientohet tek Zoti i tij dhe nuk mbesin në tokën e mahsherit vetëm sa ata që s'kanë adhuruar askënd tjetër përveç Allahut Xhelle Xhelalu. E të tjerëve do ju thuhet ndiqni zotat që keni adhuruar. E normalisht zotat e tyre do të përfundojnë në zjarrin e xhehenemit, e ata bashkë me zotat e tyre do të përfundojnë në zjarrin e xhehenemit. Kështu që për ata nuk do të ketë procedura kiameti. Për idhujtarët, për ata që i kanë bërë shok zotit dhe kanë rënë në idhujtari, nuk do ta kenë komoditetin të vonohen nga zjarri i xhehenemit me procedurat e ditës kiametit. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ju dhe çfarë keni adhuruar përveç Allahut do të jeni lënë djegse e zjarrit xhehenemit, aty do të përfundoni pa diskutim, thot Zoti në Kur'an. Dhe mbesin aty vetëm besimtarët, ose ato që i kanë thonë vetës së tyre besimtarë. Dhe ju vjen urdhni nga i madhi Zot pa u shfaqur Allahu akoma, dhe ju thuhet juve çfarë prisni. E ata do thonë: o Zot, ne s'kemi adhuruar askënd tjetër përveç teje dhe të presim ty me shenjën që ti ke premtuar. Mirë, po në mesin e tyre do të jenë dhe munafikët, dyftyrshat, hipokritët.
dhe ju shfaq Zoti i madh shenjën e tyre që ua ka dhënë nëpërmjet pejgamberëve dhe që e ka përmendur në Kur'an, dhe kur ta shohin shenjën e Zotit i bien Allahut me ballë në sejdë, përveç munafikëve, dyftyrshave, hipokritëve, ju ngjiten rruazat e shtyllës kurrizore dhe nuk mund t'i bien në sejdë Allahut xhalla xhelalu. Mbas kësaj vjen hesapi dhe llogaria. Hesapi dhe llogaria do të thotë dorëzimi i regjistrave të punëve. Do të thotë veçimi i gjithë secilit me Allahun xhalla xhelalu për dhënë llogari. Dhe normalisht gjithë secili do të trajtohet ashtu si që meriton. Ka për njerëz që nuk do t'i përjetojnë këto procedura fare, po do të futen në xhenet pa përjetuar asnjë procedurë për procedurave ditës kiametit. Mirë, po përflasim për tjerët, e këta tjerët do t'japin llogari. Dhe dhënja e llogarisë për para Zotit është dy lloje: ardhun wa hisab, paraqitje dhe llogari. Paraqitje, me paraqitje Allahu xhalla xhelalu në ditën e kiametit do të trajtojë miqt dhe të dashurit e tij dhe besimtarët që janë banor xhenetit, që nuk do të shijojnë zjarrin e xhenemit. Këta Zoti i madh Allahu xhalla xhelalu ju bën një llogari shumë të lehtë që quhet ardhun. Ardhun do të thonë ju paraqit Zoti ca gjëra dhe ju fsheh shumë të tjera. Mes ti dhe Zotit dhe i thot Allahu xhalla xhelalu, o robin, a jeti që filan dit ke bërë këtë gjë? Thot po, Zotë kam bërë. A jeti që filan dit ke thonë këtë gjë? Thot po, Zotë kam thënë. A jeti dhe i përmend thot pejgamberi alejhis salam gjunahet e ti të vogla, dhe ai me veten ato momente thot mos Zoti im tani po më përmend gjunahet e vogla që unë i kam bërë, po kur filloi Zoti im me gjunahet e mëdha, dhe pa fillu Zoti me gjunahet e mëdha i thot, o robim, unë jam ai që ti kam fshehur në atë botë dhe si din askush tjetër përveç meje, ti kam kthy të gjitha në sevapë dhe në shpërblim, shko se je për xhenet live. Në atë moment, njeriu do të kthehet ka Zoti dhe do t'i thot, o Allah, o Zoti im, po shumë gjunafe nuk mi ke përmend. Madje dhe shumë gjunahet mëdhaja që unë i kam bërë nuk i kam përmend. Thot shko robim sa ato unë i di, ti kam këthin se vape dhe ti je për gjenet live. Dhe në ato momente njëri ju del nga takimi me Zotin dhe thot, ha u më këra u kitabia, inni dhanëntu, enni mulakin hisabia. Aty do të bërtasi dhe do të thot, o njërës, shini pak, unë besoja se një dit Zotin tim të të takoja. Kategoria tjetër që të t'japi llogari me hisab e në ata cilët ndoshta do të dënohen, meritojnë dënim, apo do t'i shërbej kjo procedurë si një procedurë pastrimi që të fëtojnë nga zari i xhenemit dhe do të merren llogari për çdo gjë. Ajo që është interesante kjo pjesë është fakti se pyetja e parë do të jetë për namazin. Me të mbaruar kjo fazë vjen faza e vendosjes së mizanit. Mizan është peshorja. Çdo vepër dhe çdo punë që është bërë në këtë botë, e mirë apo e keqe, e pranuar apo e papranuar, ditën e kiametit do të vendoset në peshore. Njerëzit do të vendosen peshore dhe regjistrat do të vendosen peshore. Femen thekulet me wazinuhu, fe ula i ke humul muflihun, wa men khaffet me wazinuhu, fe ula i ke humul khasirun. Ata njerëz që peshore të treja do të peshojnë pozitivisht dhe mirë, do të jenë të shfëtuarit,
dhe ata që peshorët e tyre nuk do të peshojnë mirë, do të jenë të dëshpëruarit dhe të humburit. Peshohet njeriu, po jo sa e ka peshën e kësaj bote, po sa peshon imani dhe besimi i tij. Peshohen regjistrat e punëve të tij, me veprat e mira që kanë brenda dhe me veprat e këqija, dhe peshohen veprat e tij të mira dhe veprat e tij të këqija. Pra mbasi mbarojnë me mizanin, me peshorën, vjen procedura e errësirës. Ç'është procedura e errësirës? Çdo dritë do të shuhet dhe do të ndizet drita e besimit tek gjithë secili. Dhe besimtarët do të orientohen me dritën e besimit për në xhenet, dhe munafikët s'do të kenë asnjë lloj drite, vetëm dëgjojnë një zë që ju thuhet, "Ktheuni mbrapsht." Dhe ndahen dy grupe: besimtarët që ecin përpara drejt xhenetit, munafikët që kthehen mbrapsht, do më thënë drejt zjarrit xhenemit, dhe vijet mbes tyre një mur i cili brënda është mshirë dhe nga jashtë është azab edhe dënim. Me mbarimin e kësaj procedure vjen procedura e urës së siratit. Ka prej njerëzve që do ta kalojnë këtë urë me shpejtësinë e dritës. Dhe ka prej tyre që do ta kalojnë këtë urë me shpejtësinë e mjeteve më të shpejta që ekzistojnë. Dhe ka prej tyre që do ta kalojnë këtë urë me shpejtësinë e kuajve. Dhe ka prej tyre që do ta kalojnë këtë urë, po do të plagosen gjatë kalimit të urës. Ka prej tyre që do të gërvishen. Thumma ju dhrabu bi gjisrin fauka gjehenneme. Pastaj vendoset një urë mbi zjarin e gjehenemit. Anash kësaj ure vendosen gjunahet të cilat kanë formën e ganxhave. Edhe ku ka qenë njeriu më i dalluar, ajo ganxh e godet në mënyrë që ta tërheqë për në zjarrin e xhenemit. Ndoshta mund të jetë kjo procedura e fundit e pastrimit njeriut, me plagosje, me djegje. Ka njerëz që thotë pejgamberi alayhis salam do ta kalojnë urën e siratit këmba dorazi, po të djegur, të përcëlluar dhe të plagosur, të gërvishur. Dhe me mbarimin e kësaj procedure është procedura e kantares. Mbas siratit vjen el kantare. El kantare është halallosja e besimtarve mes tyre. Është normale që jeta e kësaj bote bën që të mbartësh ndonjëherë, ndoshta edhe për vëllezër që janë besimtar apo motra që janë besimtarë. E nuk mund të futet njëri në xhenet pa qenë i halallosur me vëllezërit e tij dhe me motrat e tij. E si pasojë është një urë për para xhenetit që quhet kantare, e aty shlyhen dhe lahen dhe pastrohen zemrat. Dhe pastaj vjen momenti i çeljes së derës së xhenetit. E udhëheq njerëzimin mbar një burr, ai quhet Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai do të trokasi derën e xhenetit i pari. Dhe një zë dëgohet nga Ridvani, kujdestari i xhenetit. Thot, kush është? Thot, Muhammedun sallallahu alaihi wasallam. Thot, jam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.
Thot bike u mirtu, jam urdhëruar që kur të dëgjoj emrin tënd të hap dyert e xhenetit. Dhe hapen të dyert e xhenetit. Mirë po, nuk kanë mbaruar akoma procedurat e ditës kiametit. Do të ketë prej besimtarve zullumqar, ata cilët nuk janë pastruar as në këtë botë, as në jetën e varrit, as me procedurat e mosplotësimit të amnistisë ditën e kiametit, që do të përfundojnë në zjarrin e xhehenemit. Do të ketë prej tyre që do të përfundojnë në zjarrin e xhehenemit. Për shkak gjunave, për shkak padrejtësive, për shkak se u kanë hyrë në hak njerëzve etj. Besimtarët i kërkojnë një takim Allahut në xhenet. Dhe kërkojnë prej Zotit që të ndërmjetësojnë për vëllezrit e tyre që janë në zjarrin e xhehenemit. Thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam, aq shumë i luten Zotit, aq shumë i kërkojnë Zotit, aq shumë nuk i ndahen Zotit se kërkuari, derisa t'ju thotë i madhi Zot, zbrisni në xhehenem dhe nxirrni vëllezrit tuaj nga zjarri i xhehenemit. Thonë Zot, po si ti njohim? Thotë Zoti, do t'i njihni në fytyrat e tyre se unë e kam bërë haram xhehenemit që të preki fytyrën e besimtarit dhe gjymtyrat me të cilat a i ka rënë në sejdë Allahu xhelle xhelalu. Dhe shkojnë besimtarët dhe i nxjerrin vëllezrit e tyre nga xheneti ata që i njohin. Po çfarë do të bëhet me ata që nuk njihen dhe janë ndjekur dhe janë shkrumbuar në zjarrin e xhenemit? Për ata ndërmjetësojnë dëshmorët. Ka të drejtë një dëshmor të ndërmjetësoj për 72 njerëz. E mbasi mbaron ndërmjetësimi i dëshmorëve, ndërmjetësojnë pejgamberët dhe nxjerrin besimtarët nga zjarri i xhenemit. E mbasi mbaron pejgamberët, ndërmjetësojnë me lajket e Zotit, ju thot Zoti, nxirrni nga xhehenemi çdo njeri që ka në zemrën e tij grimcën më të vogël të besimit. Dhe i nxjerrin dhe i nxjerrin dhe i nxjerrin pafundësisht. Pastaj flet Zoti dhe thot: ndërmjetësuan besimtarët, ndërmjetësuan dëshmorët, ndërmjetësuan pejgamberët, ndërmjetësuan me lajket, tani thot, mbeti ndërmjetësimi im, e i madhi Zot i qofshin fal, thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, i mbush disa grushta nga grushtat e ti me njerëz në xhehenem dhe i fut në xhenetet e ti. E si pasoj, pastrohet xheneti nga çdo besimtar sa do që të ketë bërë gjunahe apo mëkate, pavarësisht sa do të zgjasi vuajtja e ti, do të vi një moment që në xhehenem nuk do të ketë asnjë besimtar. Pavarësisht sa vonë do të futet në xhenet, pavarësisht sa kohë mund të vuajë në xhehenem, por se do të vi një moment që xhehenemi do të mbetet vetëm me banorët e vetë, me xhehenem lit. Dhe xheneti do të jetë me banorët e vetë, xhenet lit, dhe ky do të jetë momenti ku banorët e xhenemit do të thrasin banorët e xhenetit. Kur shohin se ç'nob, mëshira e Zotit, ndërmjetësimet e një pasnjëshme, wa nada ashabu nari ashab el gjenne, en e fidu alejna min el ma, au mimma rëzakakumullah.
Do t'i thrasin banorët e xhehenemit, banorët e xhenetit, se i shohin, është formë dënimi me i pa, se çfarë përjetojnë ata dhe si vuajnë këta. Na hidhni diçka prej ujit xhenetit, prej mirësive dhe begative të xhenetit. Kalu inna Allahe harramahuma ala al-kafirin. Do të përgjigjen banorët e xhenetit dhe do të thonë Allahu wa ka bërë haram mohuesve. A mbaron me kaq? Jo. Procedura e fundit e mbylljes së ditës kiametit është, thot pejgamberi alayhi salatu selam, thumma yu'ta bil mauti ala hay'ati kabshin fayudhbahu bayna an-nari wal janna. Pastaj Zoti do të cieli vdekjen të tërbëzuar në formën një dashi të madh. E do të theret ky dash mes xhenetit dhe xhehenemit. E mbasi të theret ky dash që është vdekja, do t'ju thuhet banorëve të xhenetit khuludan bila maut. Dhe do t'ju thuhet banorëve të xhehenemit khuludan bila maut. Fejezdadun sa'adatan ila sa'adatihim wa yazdadun shaqawatan ila shaqawatihim. Banorëve të xhenetit kur të shohin se si do të theret vdekja dhe s'ka më vdekje, domethënë përjetësi, do t'ju shtohet lumturia mbi lumturinë e tyre. E banorëve të xhehenemit kur të shohin vdekjen se si do të theret, se e kanë një fije shpresë deri në atë moment, se thonë do të vujmë sa do të vujmë, po inshallah i ditë do të vdesim. Në momentin që theret vdekja, ju shtohet dëshpërimi mbi dëshpërimin e tyre. Allahu na ruaj. Allahu na ruaj. Pastaj vjen momenti final. Momenti final është mbyllja e xhehenemit. Allahu na ruaj për zjarrin e xhehenemit. Allahu na dhënë xhenetin. Allahu na i falë mangësitë, tmetat, taksiratet, gjunahet. Allahu na trajtoft me mëshirën e Tij dhe jo me drejtsinë e Tij. Allahu na trajtoft ashtu siç ka premtuar ai se do të trajtojë besimtarët. Allahu lëshoft mbi ne sa jemi gjallë mëshirë, e kur të jemi në varre mëshirë, dhe kur dalim përpara Tij mëshirë. Zotit i lutem që të na ruaj nga zjarri i xhenemit e të na bëjë për banorëve të xhenetit.